rritja të gjitha qmimeve të produkteve bazike, ka bërë që qytetarët të mos e din më, asë se si po kalkulohen qmimet. Ma dje nuk e kanë të qartë se sa u janë shtrejtuar faturat e energjisë. Unë e dhe i tash këmë pagu 50 eurë e 60 eurë që ati pari ma shumë. Ka i herë vëllat dhe të dhejtë, po nuk di që a bo. Dë vetë jena, dë penzionerë, rrimë në vjenë gjithëre shumë. Një përqin shumë ma, ma shumë se mujnë e ka e vokët shumë. e ka nuk e këmë paguane, po Besoj që po, të nguhen për po shkretime të rrgës. Vendimin për shtrejtimin e energjis, një ekspert i kësaj qështjeje e quan tërsisht jo transparent. Ska pas arsye më ngrit që me pas arsye më uzbrit. Edhe nuk ka ndohë në herë e tjil që qmimit që ngrit më uzbrit ose në rashmimet. Përveç se vendimeve, mos i fushia politike, mundet me pru vendime politike në aspektin ekonomik është e parësyshme. Një tjetër qështje që vazhdojnë të mbetet e paqartë është edhe zbatimi a gjykimit të gjykatës supreme për kompensim të qytetarve të dëmtuar nga zërëje që i kishtë engarkuar me pagesa për energjine shpenzuar nga pjesa veriore, qytetarët e regull të energjisë. Qartësi në këtë qështje ka kërkuar këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut. Qytetarët e Kosovës të dëmtuar nga veprimi kriminal i ZRE-s përmes fryrjes së faturave duhet të këmgulin që kompenzimi, nëse bëhet kompenzimi, të bëhet me para duke llogaritur kamatën ligjore, sikur edhe çmimin e tarifave që duhet të jenë të kohës kur janë dëmtuar e jo me çmimore të sotit. Për shkak të dështimit të mbledhjes së Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, udhheqësit e zyrës së regulatorit të energjisë nuk patën mundësi të raportojnë për vendimet që kanë marrë gjatë vitit 2022.